prej ditës është njoftuar që ditën e sotme kryeministri Rama do të jetë në Londër si pjesë e turit të tij, të cilin e ka nisur në disa shtete, në të cilat ka edhe një numër të konsiderueshëm të shqiptarëve. Ditën e sotme takimi është njoftuar ora 12:00 me orën e Londrës, me orën e Anglisë, që është ora rreth 13:00, pra ora 1 e drekës këtu në Shqipëri. Do kemi mundësi ta diskutojmë me analistë dhe por gjithashtu edhe me aktivistët të cilët ndodhen në Londër, të cilët do na përcjellin pamjet dhe drejt për drejta nga momentet e para takimit, të cilët në fakt na kanë thënë që kanë organizuar madje një protestë, ta presin Ramën me protestë. Nuk po ndalim në detaj, fillimisht dua ta nis me kolegun Aulion Kalaj, të cilin e kam në lidhje Skype. Aulion, të përshëndes dhe faleminderit që gjetë kohë të lidhemi së bashku. Mirëdita. Të falenderoj, do kemi mundësi që Aulon së bashku të ndjekim më pamjet live nga Londra të disa shqiptarëve të cilët ndodhen që në këto momente atje, sepse kanë menduar të organizojnë një lloj pritje, një lloj proteste. Nuk e di se çfarë është konkretisht, por po e lë fjalën atyre. Fillimisht do të pyes ty. Si e shek këtë takim në Londër, thuaj se një javë pas ti Partia Demokratike zhvilloi takimin e saj atje? Po, është një takim i kryeministrit Rama me diasporën, paktën kështu është thënë, por nga ana tjetër unë shikoj një dyndje të kryebashkiakëve të Shqipërisë, të cilët janë turrur për në Londër nga 6 anët, dhe ajo që më bën më shumë përshtypje është ku janë gjithë këto fonde, a është njerin punë, ku janë gjithë këto para, ka nisur fushata elektorale. Më lejoni t'ju them diçka, për mendimin tim kryeministri Rama po shkel ligjin sepse ka shpallur fushat elektorale, ka përdorur të gjitha setet shtetërore, ka hequr kryebashkiakët nga puna, kryebashkiakët socialiste, ne e dim që e gjithë harta Shqipërisë përbëhet nga kryebashkiak socialist, dhe nga ana tjetër janë edhe shërbimi diplomatik i gjithin funksion të kryeministrit Rama. Shteti dhe partia nuk mund të jenë një. Kjo ishte në kohën e Qof Largut, pra në kohën e Enver Hoxhës. Shteti dhe partia janë koncepte të ndara, por me sa duket edhe në raportet e OSBE Odirit që ka bërë përzjedhjet në Shqipëri, ne nuk mund t'i largohemi dot nga ky kompleks, që shtetin dhe partinë ta trajtojmë si një dhe të pandarë. Kështu që nga pikpamja elektorale, kryeministri Rama ka poshkel tani më ligjin, sepse nuk është shpallur fushata elektorale. Këto janë takime propagandistike, këto janë takime të Parti Socialiste, nuk mund tjetë do të parti, takime të një kryeministri i cili po takon diasporën. Ne dim shumë mirë që aty shkojnë eksponent Parti Socialiste, janë kushurin të kryetarëve të bashkive, janë njerëz që orkestrohen me regji, mikrofoni nuk është i hapur për gjithë njerëzit, i bëhet kontrol me emër dhe me mbi emër njerëzve që marrin pjesë aty, jo të gjithë njerëzit janë të lirë. E them këtë për shkak se unë ndoqa me shumë vëmendje takimin e kryeministrit Rama në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në New York, dhe grupi i aktivistëve që kishte parashikuar protestën i kishin të gjithë emrat në listën e kuqe, dhe ata tentuan që të shkonin të merrnin fjalën tek takimi i kryeministrit që bëhej në ambientet e mbyllura dhe nuk u lan nga bodyguardët e kryeministrit. Janë dhënë gati nga 1 deri në 3000 euro për eskortën e kryeministrit që do ta shoqëronte, ta mbronte atë nga shqiptarët. Në rast se këtë njerëz e duan shqiptarët, atëherë pse ka nevojë ky për 17 bodyguard? Si që pam edhe kryebashkiakët në protestën e organizuar 2-3 ditë më përpara, ku qytetarët shqiptarë, emigrantët tanë në Londër, i drejtoheshin ku i keni marrë parat dhe ata shtyeshin nga njerëz cilët të shoqëronin kryetarët e bashkive. Pra në rast se ka dashuri kaq të madhe për këta personazhe, pse duhet pajisen këta me bodyguard? Kështu që e para po shke ligjin, e dyta ka implikuar të gjithë trupën diplomatike të Shqipërisë. Kini parasysh diçka, me ambasador, me konsulinderi, me atashe kulturore, tjere tjere, kanë qenë të gjithë në takimet e kryeministrit Rama. Kjo është fushatë elektorale, nuk është asgjë tjetër përveç fushatës elektorale. Aulon, ndërkohë do të shohim pak këto pamje të cilat na vijnë nga Daniel Nikolaj, i cili ndodhet atje aktualisht. Këto janë pamjet e protestës. Nuk e di, Daniel, më dëgjon, të lutem, mi lexo pak pankartat, si je pak më afër ti. Të përshëndes dhe faleminderit fillimisht. Përshëndetje. Emigrantët nuk shesin votën 12 vite për bashkiat, 12 vite për ministër. Tjetra thotë i korrektuar dhe një star, është një pankartë me njerëz të cilët kuqe e mësorësit. Edi Rama duhet largohet, ndotë së rogu duhet largohet. Rama ik, gënjështar, shonga këtu.
po, nuk ka trena në Shqipëri, nuk ka një progres, Shqipëria është drejt shkatrimit. Edhe ka shumë njerëz tjerë që po vinë, po kështu ka qenë shumë njerëz protestën që sapo tani. Daniel, sa larg ndodhen nga vendi ku do të mbahet edhe takimi i diasporës, nëse na orienton pak? Takimi është këtu, pra është një hapësirë prej 23 metrash. Ah, po çeken përball hyrjes, po shoh dhe forca policie që çeken forca policie që janë angazhuar për të mbajtur në kontroll situatën. 10 polic po shoh. Apo jo? Po, po kanë ka shumë policë të dukshëm, kanë shumë policë të tjerë që janë civile. Po, që nuk janë me uniforma. Atje. Tani, Daniel, kur të duash, mund të kthesh dhe kamerën nga vetja dhe her pas herë të bësh dhe rolin e kameramanit. Të përshëndesim edhe një herë, Daniel, faleminderit që kur folëm së bashku, ram dakord që të na tregoj edhe pamje, sigurisht, sepse kjo është shumë e rëndësishme për të parë se si do pritet sot kryeministri. Kjo është protesta e demokratëve në Angli, e aktivistëve, e diasporës, ma saktëso pak. Po frynë edhe shumë erë, po frynë edhe shumë erë dhe është pak e vështirë të dëgjoj tani, se dëgjojnë edhe thirrjet pas teje. Janë opozitarë, janë sigurisht antarë të partizë demokratike në Britaninë e Madhe, edhe për në të qërë. Në kamë edhe në kaluar në kërbunë në partizë demokratike që kishtë njerës që i kërkojnë në lëgari jo vëzën të dëgjojnë, por edhe thoni që duhet me patjerë që të organizohet dishka për janë tjetër, sepse pra është një mix njerëz, është një mix, ndihen të papërfajsuar. Jam kurioze, Daniel, Zoti Rama ka bërë të ditur edhe që ekziston platforma Deputeti që Duam. Ndo njëri për tyre e ka provuar të aplikoj të ajo platforma, sepse kjo është një loj forme përfajsimi, që ata të bënë dhe pjesë e politikës në mënyrë të drejt për drejt. Ka dashur ndo njëri të bashkohet do njërës prej partive dhe se ka gjetur derën e hapur nga diaspora, kam fjallën, e shqiptarit anglisë. Është pak e vështirë se po fryn erë, po deshe mund të zhvendosësh një kënd tjetër, për shkak se edhe era shumë e fortë dhe herë pas herë humbet ndo një fjalë, dhe nuk dua të humbas asgjë. Po, Daniel? Janë disa persona nga një cilët kanë aplikuar, pra asë njëri për tyre nuk u thonë që ndalin debat me opozitarë apo me të djatë për të diskutuar platformët cilat ato që përveç njërit. Pra, kjo të rëgonë edhe i herë që platforma ka limitet e veta dhe nuk e dinë se përdoret për efekt votash, apo realisht janë antarët e parlamentet arshën. Po pse janë refuzuar e ke fjallën, apo nuk ka patur ndikim, se këtë nuk e kuptova në hyrje? Jo, ajo që po thoja është që në momentin që ti vendosë t'jesh pjesë e një platforme, do ndash mundjen. Ose je një person me influencë komunitetit cili i ke shërbër komunitetit tashmë atë influencë do të asgjerosh dhe mëtej qëpë kjo për diasporën, Anglia dhe mëtej. Dhe së dytë duhet kesh i loj përgatitje intelektuale për të përballë edhe me debatë televizive. Ne përveç një personi, platformës asë një tjene me gjithë personat e tjerë që kanë aplikuar në platformën e Partisë Socialiste, nuk ka dojnë debatë televizive, apo që do të gjithë tjetër. Që të diskutem për platforma, për ideologjie, për gjera tjene që ne për i klasëm edhe janë polu për ditë në rrëtë. Mirë, një pytje që më vjen atyrëshëm, kjo protesta, qëfar pretendon të arri kjo protesta që është organizuar aty? Ktheu aty ku ishe, ktheu nga krau ku ishe, sa aty nuk të ka pera e shumë. Gjithse cili proteston për arsye të veta personale. E keqja e madhe është e përbashkët dhe ajo është largimi një milion shqiptarëve, pensione dhe çdo problematik tjetër. Kur vjen puna për shqiptarët e Britanisë madhe, një pjesë e marrëveshjeve që gjykojnë që janë bërë midis kryeministit dhe qeverisë britanike, nuk janë favorin e një pjesë të mirëve shqiptarëve që kanë ardhur në Britani në 2024 apo 36 muaj të fundit. Gjithë ato që kanë ardhur me gomona dhe me mënyrë jo ilegale, nuk janë një ato persona që avokojnë ardhjen ilegale, por në momentin që nuk e gjejnë vend veten as pak financiarisht
dhe në asë një loj sfere tjetër në Shqipëri, ata janë detyruar që të largohen. Në momentin që është kryer marrëveshja me disë dy shteteve, shumica e çështjeve të shqiptarëve në Mbretërinë e Bashkuar janë detyruar me një herë ose nuk janë shqiptuar, pra ka pasur një trajtim të diferencuar. Diferencuar. Kjo sigurisht nuk mund të vi vetëm si një agjende Britanisë madhe, pa patur sigurisht dakordësim me atë që supozohet që tjetë përfaqësuar shqiptarëve që sot ka takimin te kjo godinë. Daniel, do ta kërkoj një nder, duke qenë se ne nuk kemi një korrespondent në Londër, të lutem nëse ke të mundur, mund të më marrësh ndonjë qytetar pas pak sa të lidhe me Aulonin që ta pyesësh pak për pse po proteston, po të lutem më qëndrosh taj këndi, ta marrësh nga aty ku ndodhet e protesta aty sepse po fryn shumë erë. Falenderoj shumë. Aulon, rikthemi te ti ndërkohë se na duhej pak nga atmosfera e se çfarë po organizohet bashkë me Danielin, arritëm të sillim disa detaje. Ke një koment fillimisht për protestën? Është ende herët, ë? Atje është ora 10:38 e mëngjesit, organizimi është ora 12. Janë një orë gjysmë më herët. E para, përshëndes të protestë dhe jam në mbështetje të tyre solidar me këtë protestë, kur kemi parasysh që ka kaq njerëz në këtë orë, imagjinoni se sa njerëz do na shtohen në vim. Është e drejtë e gjithkujt për të protestuar, sidomos e një proteste ku kemi një kryeministër që ka larguar 1 milion shqiptar nga Shqipëria. Tani un kam një ide dhe në kufit e informacionit që kryeministri Rama ka shkuar në Britaninë e Madhe për t'i dhënë Britanisë Madhe një kamp refugjatësh në Shqipëri. Pra, për të shfrytzuar marrëveshjen tip Rama Meloni, siç e ka bërë kampin e refugjatëve në Gjadër, ai do t'i japë Britanisë Madhe, kryeministrit të Britanisë, i cili ka një hall shumë të madh me emigrantët e palishëm, jo vetëm në Londër, por në gjithë Britaninë e Madhe, me sa duket këtë hall do t'ia zgjidhë Edi Rama, duke i marrë emigrantët e palishëm afrikan dhe të komësive tjera, kryesisht vendeve treta, nga Britania e Madhe për t'i sjellë në Shqipëri. Kjo është deklaratë fort, do kemi një kamp të dytë. Është deklaratë fort, një gjatër të dytë për refugjatët e dhe shqetësimet e Anglisë. Po unë besoj që nuk do jetë në gjatër kampi dytë, po do jetë nga jugu, ndoshta mund të jetë edhe në brigjet e Semanit në tjerë. Gjatër i dytë, pra në Seman, po, po, gjatër i dytë, jo, ke shumë drejt, po jo jap edhe koordinatat pra. Kemi një Britani të Madhe e cila është shumë e shqetësuar për çështjen e emigrantëve dhe një kryesisht emigrant palishëm që kryen edhe vepra penale ka edhe nga Shqipëria. Ne i kemi parë ato videot e famshme me gomonë e tjere tjere. Por halli më i madh i atyre janë emigrantët që vinë nga bota e tretë, kryesisht emigrantët afrikanë. Marrëveshja tip Rama Meloni do të shërbejë si një precedent tani më që edhe shtete si Britania e Madhe që donin të hapnin kampin fillimisht në Ruanda, por dështoi, atëherë kanë gjetur një zgjidhje më me pak para, më me pak kosto, sepse duhet keni parasysh diçka. Në rast se një emigrant deportohet nga Britania e Madhe dhe çohet në Ruanda, është kosto avionit shumë e lartë, paratë që do paguhen atje etj etj. Ndërkohë kjo kosto ju del më lirë po ta sjellin në Shqipëri emigrantin nga Britania e Madhe. Kështu që duke parë vetë ofrimin e kryeministrit Rama për kryeministrin e Anglisë, i cili është zgjedhur tani, kemi një qeveri të re në Britaninë e Madhe dhe prioriteti i tij kryesor është luftimi i emigracionit palishëm. Atëherë Rama këtij zgjidh një hall të madh dhe i sjell këta emigrant palishëm pikërisht në Shqipëri, duke e kthyer Shqipërinë në një kamp refugjatësh. Jo në atë që e quaj unë, po e ka quajtur giganti mediatik anglez BBC-a, ka thënë që Shqipëria do të kthehet në një Lampedusa apo në një Guantanamo. Merni e keni në faqet parë para një viti BBC-në e cila e krahason të Shqipërinë që do kthehet në një Lampedusa të dytë. Pra, krismat e marrëveshjes Rama Meloni, një marrëveshje okulte, një marrëveshje e palishme për vendimin tim, po jo vetëm për mua, po edhe për gjukatat italiane, gjukata e Bolonjës, gjukata e Palermos, e Katanias, gjukata e Romës e kanë shpallur të palishme, gjukata e Luksemburgut e ka shpallur antikushtetuese. Dhe me këtë marrëveshje e cila po avancon, Zoti Rama kërkon që të sjell emigrantët e palishëm nga Britania e Madhe në Shqipëri. Jo vetëm kaq, Greta, më lejoni t'ju risjell dhe një tjetër deklarat të kryeministrit bavarez, i cili tha, më intereson shumë marrëveshja Rama Meloni për refugjatët dhe unë dua të sjell emigrantët e palishëm të Myniut
në Shqipëri, por shikojmë se si do ecë kjo marrëveshje. Kështu që janë tërë syje vesh se si do avancojë kjo marrëveshje. Marrëveshja ka avancuar, kanë ardhur dy anije luftarake në Shqipëri, në Shëngjin, të cilët kanë sjellë nga 7-8 emigrant. Italia ka hedhur 1 miliard euro investime, shikonin Shëngjinin është pushtuar totalisht nga policia italiane. Ish komandanti Guarda di Financias në Itali bënte thirrje që kemi nevojë për policët në Itali, jo të çojmë policë nga Italia në Shqipëri. Kemi nevojë që policët tan të qëndrojnë vendin e tyre. Prandaj, kjo proteste sot me është domosdoshmëri, jo vetëm për agendën e shpopullimit që ka përdorur Rama për të përzënë shqiptarët, por edhe për t'i thënë jo marrëveshjes së migrantëve që është tek porta. Kujdes, është tek porta midis Britanisë Madhe dhe Shqipërisë. Është një këmban alarmi të cilën ne duhet ta kundërshtojmë me fort, sepse Shqipëria nuk mund të jetë dot një kosh mbeturinash, pa dashur fare të jem racist, por ne nuk mund marrim pjesë të operacion. Ne nuk mund të, nuk kemi kapacitete për të përballuar emigrant të palishëm. Absolutisht, kjo është e vërtetë. Aulon, të falenderoj që na dhe këtë informacion. Të lutem, domolësh të shkojmë sërish me një qytetar tjetër nga Londra që kemi mundësi ta komentojmë. Të përshëndes, po. Interesa unë. E vërtetë, e vërtetë. Të përshëndes. Mu prezanto të lutem. Dhe nga kartë kërëministri, është në zënë gjithë që të të rësue, sëpësa e ka qenë rësue, sëpësa e ka lirë të lërgu. Të që të potë që janë këtu që repozojnë dhe ngrejnë zërin për të repozuar, është vetëm të rësue, e cina ka qenë e shka për rësuar, të cina ka lërguar. Kur i lërguar? Unë kam 3 vite. 3 vite që e larguar? Që e më larguar për arsye të korrupsionit që është nivele shumë të larta në qeveri shqiptare dhe për arsye të kësaj që unë kam bajnë e dorë. Qëfar ka të shkruar aty në Alet Zopak? Nuk është shkruar zotë për të grupë oligarkisht në cilat janë pas hebrë. Ti se që e larguar nga korrupsioni, për qëfar e ke fjallën konkretisht? Qëfar të ka shqetsuar? Më ka shqetësuar çdo gjë sepse në Shqipëri ka vdekur meritokracia dhe duke qenë në vend që ka vdekur meritokracia dhe oligarkia është kryer në objektivin kryesor të qeverisë Rama. Kjo është arsyeja që na ka ndryuar dhe marrë në rrugë të emergimit, që kjo është një rrugë shumë e shkurtër, por faktikisht duke qenë që kemi pasur presion shumë të lartë dhe jemi detyruar. Por vetëm një pyetje kam për gjithë qytetarët, të cilët mund të marrin pjesë në Ramës apo në mitingun e Ramës. Kam vetëm një pyetje, çfarë do të thotë Rama qytetarëve shqiptarë të cilët kanë rrezikuar jetën e tyre përmes gomomeve. Kjo është pyetja e parë dhe pyetja e dytë është çfarë do të thotë aty në Bibi dhe të tjerë nënave të cilët kanë vite që s'kan parë familjen e tyre dhe çfarë do të thotë sot që të gjithë të rinë si parë, profesionistë, mjek dhe gjithë profesionet e tjera janë duke larguar dhe sot të Rama vjen u premton që ju do të themi se ka keni një jetë të sigurt. Si mund ta kesh një jetë të sigurt kur 2024 ka kohë në vetë gomomë? Një pyetje kam unë, sa vjet jeti? Unë jam 26 vjeç. Që do të thotë që ti je larguar nga Shqipëria në moshën 23 vjeçare për korrupsionit? Kjo ishte ajo që po thoje pak më parë? Arsyeja ishte në përfundim të studimeve, siç gjithë shkëgjë të rinj, duke parë që nuk ke një mundësi pune në Shqipëri dhe kjo është arsyeja që është e para që detyron të largohesh, sepse çdo gjë funksionon, gjëja që vlen më pak sot në Shqipëri, fatkeqësisht, me fatkeqësi të madhe, them është jeta. Duke bazuar jo vetëm ngjarjet e fundit që kanë ndodhur, që kanë një fatkeqësi shumë e madhe, por edhe në vijimsi. Tani, në një vend që jeta vlen më pak se çdo gjë tjetër, ka diku shumë më thotë që është një të detyruar. Urdhëro? Se... Gjithë tash. Po. Dhe se kam dhe shumë zhurmë duke qenë që edhe era. Po. Shumë, por... E mirë kuptoj, dhe un po përpiqem. Të gjithë ta qytetarë që janë këtu. Mendon që janë larguar dikush për një jetë për luks në Angli? Gjithë kanë marrë rrugën për arsye që varfëria është në kushtet ekstreme sot për sot që flasim në Shqipëri. Kryesisht janë të rinj. Janë të rinj ata të cilët ndodhen aty dhe një pyetje tjetër, sepse dha Uloni kërkon fjalën, Ulon do vi më një herë te ti. Ju jeni aktivist qytetar të zhgënjur nga qeveria apo dhe antar të Partisë Demokratike apo nuk lidhet domosdoshmërisht çësia juaj në PD? Nuk, sot jam si shqiptar këtu në protest, jam si një njeri që jam larguar nga vendim, me keqardhje e them sepse gjithë duam të ardhmë në vendin tonë, por duke qenë që nuk të pasur mundësi për një të ardhmë të mirë, sigur, në vendin tonë, e duke duam larguar. Sot të protestoj për kryeministrin, sepse ai ka qenë kryesori që na ka detyruar, që politikat e tija ka qenë kryesori që na ka detyruar.
nuk ka si klasifikuar një fest të cilë. Të funksionoj për demokracia, dhe të qenë që jetë e kështë të putë në sistë në të gjithë, kështë të gjithë, Ok, të falenderoj shumë, do lidhemi për pak bashkë, të lutem kaloja telefonin Danielit dhe ndoshta një personi tjetër i cili do donte të ndante eksperiencën. Me ne sa shkojta Auloni? Auloni, ke fjallin me një herë ti? Për djali, nuk po, e di, më gjon djali, kam një pytje apo... Nuk e di atë dhe gjon, bëje pytje se ja kaloj Danielit, se do e gjim zjedhjen për ta... Për ta pyetur. Jo, sepse djali tha që nuk kisha asnjë lloj zgjidhje, thanë moshën 23 vjeçare që përkon edhe me mbarimin e shkollës studimeve të larta. Ka pas një zgjidhje djali për me u bë patronazhist, sepse mund të futej direkt në administratë dhe për me u fut në punë. Pse nuk e zgjodhi këtë lloj rruge djali dhe zgjodhi të ikëm në shtetin britanik? Nuk e di nëse në dëgjon. Nëse nuk na dëgjon, ta vazhdoj. Daniel, e ke shoh Danielin që e ka marrë telefonin, e dëgjove pyetjen e Aulonit? Dëgjova, por nuk mund të jap përgjigje për Ademin. Jo, nëse ke afër prapa Ademin na afro. A, mirë. Tashmë i është bashkuar protestës. Më falë, kam të mundë. Okej. Okay. Jo, Greta, ajo po, që... Atere, ajo ti marrë një komenta u lonit dhe vimi një herë të ti, ndërko Daniel të lutëm, po mundë ndo një protestues tjetër, i gjithmoni mirë pritur. Falenderoj shumë, Daniel. Po, u lon. Ajo që doja të thoja unë është që sakrifica këtyre shqiptarëve është e jashtëzakonshme, duhet të thënë. E këtyre që kanë dalë në protestë, po edhe shumë të tjerëve të cilët nuk janë bashkuar dot protestës, ju i shikoni edhe kushtet atmosferike, Londra është një nga qytetet që nuk ka edhe kohë mirë. Por kini parasysh diçka, mos harroni kurrë ato pamje trondice të gomoneve që ikin shqiptarët për në Britaninë e Madhe. Mos harroni kurrë kamionat kanë humbur jetën shqiptar. Janë ngrirë nëpër frigorifera, kanë hypur në kamion frigorifer dhe kanë humbur jetën duke shkuar në shtetin britanik. Është emigracion shumë i vështirë Britania, nuk ka lidhje as me Italinë, as me Francën, as me Gjermaninë, me këto vendet e tjera, sepse ne e dim shumë mirë se në Britaninë e Madhe është shumë e vështirë dhe të shkosh atje duhen gati 11-12.000 pound. Nuk e di nëse jam updateuar apo jo me shifrat, por tani me gomone ka patur çmim tjetër, me kamion çmim tjetër, se ne kemi diskutuar fatkeqësisht edhe me ata të cilët nuk kanë pranuar të dalin me fytyra ulon, por kanë thënë që shifrat të shkojnë deri 25.000 euro për të larguar. Këtë doja të thoja, këtu doja të dilja, për duke zhvilluar një takim për çështjen e shpopullimit, ku jam marrë me në disa qytete të Shqipërisë, kam qenë në Burrel dhe kam takuar një nën me mbiemër Puna Vija ishte, dhe ajo qante pa fund dhe tha, ka ik djali tha në Britaninë e Madhe dhe ka marrë 29.000 pound borxh. Dhe nuk kishte informacion ndërkohë a kishte shkuar djali, kishte arritur apo jo, se ishte midis dy zjarreve. E para, a ka arrit djali shëndoshe mirë, një dramë e madhe shqiptare që unë kisha mendu që ne kishim të i kalu në 90-ën, pra kur u bë ai emigracioni, po themi, deri në 97-ën me gomone dhe pastaj në Shqipëri pati lloj stabiliteti përse i përket emigracionit, po ja pra në 2024-ën përballemi me plak të tilla dhe dilema tjetër që kishte nëna është që ku do t'i gjejon 29.000 pound për të kthyer borxhin sërish, aty ku i ka marr, se nuk i kishte marr në bankë. I kishte marr tek njerëz rreth e qark në Burrel, pra marr 29.000 pound. Dhe vërteta është problemi që ata dhe mund ta kthejnë djalin e tyre. Pikrisht pra, dhe ajo qante me kokrën e lotit, domethënë dhe thonte si ka mundësi që neve kemi një vend kaq të bekat me këto pasuri natyrore, një vend që ka diell që skrasohet fare me Londrën, me që jemi të kushtet atmosferike, ne tani jemi me datën 24 nëntor dhe ne kemi diellin që të përvlon, ndërkohë Aulon, është dhe dëshira e dikujt për të larguar. Sot ne, do më thënë më përpara, kur kemi qenë në diktaturë, në komunizëm, kemi thënë që nuk e kishim lirin për të larguar. Tani nuk mund të ankohemi për lirin që kemi për të ikur në një shtet apo një tjetër. Do, sepse dëshira e dikujt është të jetojë në Londër, ne dimë që Londra është një vend më i zhvilluar se Shqipëria. Absolutisht, kështu që... Nuk bëhet fjalë për këtë lëvizin e lirë, si që kryeministri do të na e shesh se shikoj ikin dhe kroatët, ikin edhe slovenët e tjere. Se emigracionin edhe në Itali, italianët ikin drejt Zvicrës. Shikoj, duhet bëjmë një dalim. Nuk kemi emigracion, këtu kemi shpopullim. Kemi shpopullim. Këtu kemi një agent për shpopullimin e Shqipërisë, që t'ikin 1 milion shqiptarë. Se nuk ka problem që ikin 1 milion italian, o Greta, se janë 60 milion ato, janë 70 milion. Po jo, censusi nuk e tregoj këtë, Aulon, të lutem. O zonjë, edhe jerë, censusi është totalisht mashtrim.
Censusin e kam djek me vëmendje dhe nuk ka 2.400.000 shqiptarë në Shqipëri. Kjo është një deklaratë e kryeministit Rama e dhënë nga Lesha e kemi për para. Për mendimin tim janë më pak se 1.500.000 shqiptarë në Shqipëri. Dhe si pas informacioneve që ne kemi dhe të dhënave alternative edhe nga brënda i statit po të doni. Por, kjo shifër është totalisht e manipuluar. Si mund të gënjej me 1.000.000? Ti po thua diferenca e gënjej, shtresësh rreth 1.000.000. Është e vërtet, po ja mra i keni njerëzit atje në protest, i keni njerëzit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po nuk janë 1.000.000. Salat, po jo, nuk janë 1.000.000. Nga këta të cilët po thua ti. Të lutem edhe herë, Greta, duhet jemi serioz, sepse bëhet fjalë për shqiptarët të cilët kanë ikur nga sytë këmbët. Bëhet fjalë për 1.000.000 shqiptarë, është tek sot e nderuar. Nuk është lëvizje e lirë kjo. Nuk ka lidhje që italianët shkojnë në Amerikë. Mund largojnë 1.000.000 italian, po janë 70.000.000 italian. Ne po na u largun 1.000.000 veta, zhbëhet Shqipëria. Kaq të brisht jemi neve. Se më kujtohet ajo shpreha famshme e Kaderes që thotë shqiptarët janë i vetmi vend botë që mendojnë që akoma janë 3 milion banor. Po po, është më aktuale se kur kjo shprehje. Se jo që nuk jemi 3 milion banor, po si jemi as 2 milion banor me këtë histori. Kini parasysh çfarë po ndodh në Tiranë, është popullu dhe Tirana. Kur në Tiranë nuk ndjehet popullimi sepse vin nga gjithë rrethet e Shqipërisë, kemi të bëjmë me një Shqipëri të vogël dhe me një Tiranë të madhe, po edhe në Tiranë kanë mbetur apartamente të stok. Në rast se pas ka kaq popull të madh, atëherë pse janë apartamentet stok në Tiranë? Sa tani, kemi? Kjo punë apartamenteve stok është çështje tjetër sepse nga ana tjetër un kam patur agent imobiliar këtu, të cilët më kanë thënë mua që greta shmimet janë rritur, se kërkesa është rritur. Tani kjo pjesa e apartamenteve stok është punë tjetër për të diskutuar. Njerëzit që kanë ardhur nga rrethet, ku jetojnë përderisa apartamentet janë stok? Atëherë duhet themi të vërtetën që kanë ikur edhe nga Tirana. Pra, kjo qeveri i ka mbushur, i ka përmbushur çdo lloj kushti. Nëse do ishte stok, se do rriti çmimi i apartamenteve, të lutem Aulon. Se është kjo një pyetje natyrshëm që më vjen mua. Pyetja është sepse Tirana është kthyer në lavatriçe parash, pista, që po pastrohet parja e pisët në atë që quhet ndërtim. Dhe shikoni, pjesa më e madhe e ndërtuesve janë njerëz që kanë marrë para nga droga, para të pista, të cilët janë futur në ekonominë shqiptare. Dhe kjo është e vërteta, dhe ata i mbajnë bllokuara. Po kjo është histori tjetër, është çështje ekonomike. Ne këtu po flasim për çështje ekzistenciale. E pesë çaj u thaju djali pak më herët. Kam ikë tha 23 vjeç nga Shqipëria. Keti italian që ikin 23 vjeç nga Italia, ke gjerman që ikin 23 vjeç nga Gjermania. Po, sepse kanë studiuar, duan studentë diku. Po, pra ka studiuar, mund të ikin ekspert IT, në njëri që mund të zhvilloj vaksinat në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ose të bëjnë një kompjuter, ose një robot, po jo njërës thjesht si që ishte ideali aty që tha, kam baru shkollën dhe nuk gjeta punë. Se ka mundësi në Itali që të mbarë shkollën dhe mos gjesh punë. Po ka, tani, Aulon, mos vendosim, do me thënë një loj, po themi, ti vendos një lloj përcaktimi absolut, nuk ka italian. Po kjo është absolute, nuk ka italian, nuk ka të huaj. Nuk ka italian në këtë masë që jemi neve, Greta, edhe herë. Të ikin ty nga 80 milion gjerman, të ikin 75 milion gjerman dhe të ngelin 5 milion gjerman. Se ky është raporti i Eksodit në Shqipëri. Ka ikë një nga dy persona, janë largu nga Shqipëria. Mirë, të ta bëj pyetje ndryshe, Aulon, dhe të shkojmë një herë tek protestuesit në Londër. Tani, ne kemi zgjedhjet së shpejti, se nuk është caktuar ende data, po besoj rreth pranvera 2025-s do jetë momenti. Jo, datën e ka caktuar Partia Socialiste, Greta, më vjen keq. Jo, nuk është caktuar sepse e cakton një gjë tjetër. Po, ka caktuar Partia Socialiste se presidenti është thjesht notar, nuk vendos presidenti për datën. Ti jemi realist. Dakor, dakor. Ka thënë Taulan Balla para 6 muajsh që do jetë me datën 11 maj. Ti mendon se do jetë me datën 11 sipas teje? Dakor, ja do ta shohim këtu, do jemi Aulon, do kemi mundësi. Festoj Taulan Ballës që tani është në Londër, ë, që po flasim. Taulan Balla, kryetari bashkisë Koplikut, kryetari bashkisë Shkodrës, Benet Beci, Pandeli Majko, Alket Hyseni, deputeti Partisë Socialiste, e gjithë ushtria Mavi ka shkuar në Londër atje. Nuk e di se ku i kanë gjetë parat e udhëtimit edhe hotelet edhe ku hajnë e ku pinë këta njerëz, po këto janë parat tona, këta që kanë shkuar atje. Ose kanë përdorur pagat e tyre. Dëgjoj Aulon, se mbetet për të parë, para se shkojmë dhe tek Danieli, nuk e di nëse regjia ndërkohë më orienton pak nëse Danieli është diku dhe si është çështja e internetit. Ne kemi zgjedhjet, po thoja pak më përpara, një datë e cila pritet të bëhet publike së shpejti. Kjo diasporë, e cila është e pakënaqur, ka gjithë të drejtën e botës, me që ju dha kjo e drejtë, të votoj partinë të cilën ajo mendon që mund ta përfaqësoj. Është shumë e thjeshtë, gjithë kjo revolt që thua ti. Është shumë e thjeshtë kjo. Po kjo është shumë e thjeshtë.
Po patjetër, të kthehet në votë, po votat kanë do ju kujtoj një shprehje të Stalinit, i cili thonte nuk ka rëndësi se kush voton, e rëndësishme është kush numëron. Ky është problemi edhe në Shqipëri. Ti mund të votosh, po unë nuk kam fare besim njërë të kjo vota që do bëhet me postë. Është një votë e cila është manipuluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në 2020. Shif pak, shif që ndodhë dhe Londër, shiko pak pamit, shiko. Se këtu janë pamit live, ndërko regjia e mban të Danieli her pas here pamit, ndërko që unë dhe Auloni komentojmë disa nga gjajtë. Po, këto jemi live me Danieli në cili po në asiston. Është një protest e domosdoshme, pra po ju thoja dhe jërë tjetër, kur janë manipulu zjedhe në Shtetet e Bashkuarat Amerikës së votës me post, shikoni demokratve në Shtetet e Bashkuarat Amerikës ju mungojnë 10 milion vota nga zjedhjet e 2020-ës. Ku janë këta 10 milion njërës, ndërko që nga vitin vit numri i atyre që votojnë rritet, ndërko në Shtetet e Bashkuarat Amerikës ka ndodhe kundërta, demokratve ju mungojnë 10 milion vota, kështu që vota me post është mënyra për të manipuluar zjedhjet. Mund të kemi ata njerëz që janë aty mund të votojnë kundër Edi Ramës, por vota e tyre do të manipulohet nga ana e postës. Unë jam shumë skeptik, Greta. Për votën e diasporës. Nuk jam absolutist, se po përdor ato shprehjen tate për absolutizmin, do më thënë, nuk dua ti bëj gjëra absolute, por, kini parasysh diçka, është një eksperiment që ndodhë për herë të parë në Shqipëri. Nuk kemi garanci, kur kemi parasysh që shërbimet diplomatike janë tërsisht, organet Parti Socialiste, janë organizatet Parti Socialiste, atëre kush do t'i transportoj këto vota, kush do t'i qoj këto vota. Këto janë momentet cilat unë jam shumë skeptik, dhe vota e atyre njerëzve që janë aty, mund t'jetë kundër qeveris, po mund t'lezohet në favor të tyre. E kuptoj. Daniel, më dëgjonë, se unë falimderit njëherë se po ne jafrosh protestuesve një nga një, që t'kemi mundësi që të lezojmë edhe qëfar kanë shkruar në postimet e tyre. 12 vite, me sa sho, këto janë lotët e prinderve thot për fëmijët e tyre të cilët, me të cilët, së nuk e lexoj të gjithën do të plot, okej? Të cilat nuk mund të blien me premtime boshe, po, sepse nuk po mlidhe strisha të lexoja deri në fund. Zotria është larguar, demokraci nuk e ka gjetur, me sa duket, në postimin, në pankartën e radhës. Qëfar shkruhet, ndërko që flasin për progres, Shqipëria është duke u përbalur me shkatërimin, është një pankart tjetër e cila, a mund të pysim do një nga zotërinjë në mosh, Daniel, nëse mundesh, bëje ti gazetarin sot për mua. Pyet i pak se po protestojnë, të lutem. Se po protestojnë, zotëri? Po, po të dëgjoj, pëse po proteston? Po të buaj gjithë Shqipërinë, po të gjithë po më shqiptarë. Dhe sot në Londër për shtetën e Irama nga bandët e shqie të bari, nga bandët e krimi, të drogë. Dhe gjithë një stundë brapa, që janë këtë deshën, të përnoj me njësën e valit, janë njësë më të deshën që mund tjetë kombi shqiptarë dhe Londra. Dhe ato si janë aty mëna, janë njësë ka shpia bari, kanë drogë, kokainë, dhe e kasje që bëjnë të mosive. E drama i ka se kërtu ato dhe i ka dhënë ka një bandë, tjetë, i ka një qanë, Pse e lërgu zotri në Londër? Pse e lërgu nga Shqipëria? Jemë nga lërgu nga Shqipëria se nuk ka përzoni të Rama. Ka përzoni të bandë kriminale. Pse t'ka përzoni zotri Rama? Ka përzoni të Rama se nuk kam basa, nuk t'i ka brejtë që të mund kam Shqipëse në shtrejak. Dhe sot jam njeri, isha pa pun, isha pa me familit shkurë, dhe jemë larguar nga Shqipëria. Kur je larguar nga Shqipëria? Jemë larguar nga Shqipëria. Kur? Tre vite. Tre vite, me qëfar je larguar, mund të të pyes? Unë jemë larguar me gomone. Me gomone, sa pagove për gomonen? Sa ke paguar për gomonen? Për një gomonen. Sa? Sa ke paguar? Zotria në gjitur do të flasë, Daniel. Të lutë me ndimon do të me zotrin në gjitur?
Se shikoj që do të marr fjalën. Daniel, falenderojmë shumë. Falenderit zotri. Përshëndetje. Pse po proteston sot? Përshëndetje gjithë shqiptarët në lodër. Sot në lodër jetë për vizit krye mafiozi shqiptar që ka fjellu, që ka frar, që të pysë për drejtësi. Afrou, zotri, afrou, afrou! Ka korruptu ambasadën anglezë në Shqipëri, ka korruptu gjithë shqiptare, ka vjedhur botat në Shqipëri, ka vjedhur shëndetësin, të gjithë ministrat, të gjithë hajtëbutat, të gjithë ministrat i ka burë të tjetë në tjetë. Ti ka rështu presidentin e Shqipërisë! Pse ka që revoltuar, zotria? Pse ka që revoltuar? Pse ka që revoltuar? Ka që revoltuar për të përshëndetë. Shqiptarët nuk meritojnë një rëngas që do thejnë njëveri një kriminit, super kriminit. Kjo që shkatron palatë dhe ishtë ishtë përte. Bulloj e këtyre në vendzirë këtë. Kjo që paku, e këtit italion, 100 milion euro në korizit tonë. E taksat tonë e pëndalën, një dinara. Ke frikë që do manipulohet vota jote, se fe pak më përpara kam frikë e zjedhjeve. E gjoj, e gjoj. Ke frikë... E tirama ka shërru në shëtësirë, po jim bëjt një faktë kërë. Në rethin e mati do ka mardalitet. Buqësia është e shkatruar. Buqësia pa ka dalë vabitje. Buqësia dhe shtetin u heqin kriminellat. E tirama super banditi. Do votosh, zotri, do votosh, do votosh në 2025-ën, do votosh. Unë do votojnë në 2025-ën të kjetë qëdhëri teknike, në qëtë e sështë të kjetë qëdhëri teknike, u ala o madarë që vonë, në që të rinjën e përrepuar, që me socializat e ndërshën, me rinjën e korvetuar, dhe shkojnë në burë, të mani nuk botë, në përrejtësi, jati të mani, në si e përra përgjësi. Sa vite ke në Angli? Sa vite ke në Angli, zotri? Sa vite ke në Angli? Unë e këti kam 4 vite! 4 vite? A, krek! Që ka po shetër dhe për një deli tim! Je larguar vetëm, apo me familjen? Jo larguar me familjen! Dhe samërin e tirava, e tirava shërnabo! Ministrinë e Industrisë, me Belinda Balukun, me drejtorës, e ka kështë në Ministrinë e Fade! Bakëllë dhe kërdojnë shimierë, të shimierë, plivë, në kanë makinerit! Mirë, zotri, të falenderoj, një pytje kam, një pytje kam. Aparaturën e spitalet në shtetërore, kanë shkuar në spitalet private. Zotri, më dëgjo pak, se e kuptoj revoltën tënde bi korupcionin edhe mos funksionimin, këtë që sa përthoje. Do ktheheshe në Shqipëri, do ktheheshe në Shqipëri, nëse një parti tjetër politike do t'ishte në qeverisje, do e li Anglin? Unë do t'a li Anglin, do t'i qabusu shqiptar, do t'i qabusu në shpillim zonave, plane, do t'i qabusu dhe kukë për atë e nina. Do ktheheshe? Do ktheheshe nga Anglia? Do ktheheshe? Do ktheheshe nga Anglia? Apo të ktheheshe nga Anglia? Do ktheheshe? Do një shtetë, një shtetë modern, një shtetë hajtut, një shtetë një shtetë të kri. Ke besim të partit opozitare, të partit e reja, apo të partia demokratike, të cila parti beson? Që dhe si e ndryshimin? Daniel, Daniel!
Se është pak e vështirë herë pas herë ta dëgjoj zotrin. Zotrit falenderoj. Zotrit falenderoj. Daniel, më përshkruaj pak në ma përshkruaj pak protestën, njerëzit çfarë thonë, se ka shumë zhurmë për shkak të megafonëve, bilbilave, por ne jemi në Korale live. Kjo është situata në Londër, të nderuar shikues, kështu që mirë kuptoni dhe zhurmën që interferon her pas here. Po, është si që një si që parë në emuar, do vinë shumë njerëz në protest, janë ako në njerë që po vinë, që më kemi filluar tirin më herët, por shumë nuk shifën fakt në këtu, po janë në pjesën e mbrapme. Po, po, dalon, dalon. Edhe ka e pasere dhe të flasim me disa tyre që po hytë në shkallët për të fudur në godin për takimin edhe për të shtuzve, sepse komuniteti është gëgjaj madhë, por është edhe ashtë i vogël, pra ato njerës në komunitet njën me njëri tjetërin. Që ka për plasit tërë pasashme, kjo vjen edhe sepse në fakt ka shumë njerës që jo domës dëshmërisht janë votu e smart, ose janë bështetës kërëministët, po mund të nadur me në role në funksionet bëshme që sigurisht për këdo që është opozitar nuk da gërësot. Jam kurioze, Daniel, a ka shqiptar të Londrës të cilët kanë ardhur jo për të protestuar, po për ta përshëndetur zotin Rama, sepse në Selanik, bashkë me kolegu Gjensil Shkëmbi, solën pamjet atyre që ishin të irrituar, po dhe të atyre që kishin ardhur të sillen një trandafil, zotit Rama, në Selanik. Unë nuk duaj që të polemizoj për të, po që do të që të përshëndeshës për ministrë? Po të kujës? Ku po vjen, jo, nuk është se në Londër, po themi, po vjen një për ministrë, apo një kretar një shteti, i cili ka një progres shumë të madhë, që njerëzit janë shumë të lumtur, që askush nuk largohet, që gjithkush do të kthehet e tjerë e tjerë. Unë e di që ka dhe antar komunitetit, se si shtash më herë dhjemi komunitetit vogël e njemi, që kanë thënë që do vinë të përshëndesim, por aty ku shëndron kontradita, edhe ku vjen puna të këmigjës gjithore tjerë tjerë, që në momentin që po e zëmë unë, apo kushdo individ do shkoj që të përshëndesim komunistrën, në momentin që bëhet thirrje ndaj tyre, ndaj tyre personave për të votuar, atëherë kalojmë nga përshëndetje në kërkim vote. Dhe ne nuk jemi zyrtarisht në fushat zgjedhore, edhe sigurisht KQZ-ja, SPAK-u, kushdo që tjetë, instancës shtetërore, nëse janë serioze, duhet që më vërtet të bëjnë investigimet e tyre. Nuk mund të thrasësh fëmijë shkollash, lider komuniteti, se me drejt disa njerëz duan të shkojnë edhe të dëgjojnë çfarë thuhet sipas mendimit tyre. Ka Auloni një pyetje për ty. Të lutem, Daniele, dëgjon dot? Aulon, kaloja pyetjen. Pyetja ime është në rast se ti tenton të futesh brenda te takimi i kryeministrit, mund të futesh apo nuk të lejnë se e ke emrin te listës së? Se ti je aty edhe gazetar përfaqësues i shtypit, unë shikoj që policia britanike ty të ka lejuar ta kalosh rrëfimin, po atë lejon kryeministri që të futesh brenda aty dhe të drejtosh pyetjes? Se ti je qytetar, je njeri i cili ke shkuar dhe je emigrant në shtetin britanik dhe do të mbash qëndrimet e tuja, apo futen vetëm ata që duar trokasin kryeministrin dhe duhet ta shkruash emrin përpara? Si funksionon? Alon, hyrja është ndryshuar në ditët në javët e fundit, është bërë hyrja me bileta, pra një person që mendoj që nuk ka bilet, besoj që e ka të vështirë të futet brenda, personalisht nuk e kam provuar... Si me bileta, më është me lek? Jo, nuk është me lek, por që të kush që ka një bilet, mund të futet brenda. Biletat janë shpërndara nga personat që janë marrë në atë punë. Pra, për të kontrolluar... Pra, ti nuk e bilet për punë? Jo, sigurisht. Po të shkosh aty të provosh për shembull që të futesh brenda, mund të futesh dot? Unë mendoj që nuk futem dot sepse jam hapur me argumente kundër kryeministrit, por nuk e di, mund ta provojmë, por unë e di që po nuk padhe një bilek nuk futesh dot brenda. Mo duket se po të sfidon Auloni. Me regji, është një takim fars apo jo? Një gjë e montuar fasadë. Jo, do mos dëshmërisht Aulon. Aulon, unë duhet të them, kur vjen puna tek pyetje dhe përgjigje, ne kemi parë edhe në vendet e tjera që pyetjet janë paraprakisht të zgjedhura. Nuk i është lënë asgjë rastësisht, që për shembull dikush mund të futet brenda të ketë një pyetje dhe me atë pafajësinë e madhe të Partisë Socialiste do bëj pyetjen dhe do marrë përgjigjen në dur. Pra është eksperiencë që është parë edhe në New York, është parë edhe në Athinë, është parë edhe në vende të tjera. Pra është në Selanik, pra nuk mendoj që rrat parë mund të futemi brenda, në rrat dytë mund të marrim privilegjin për të bërë pyetjen. Po edhe i pyetje tjetër Greta nëse mundet. Po, patjetër. E shikoj që policia e britanike është shumë e sjellshme, pra ka vendosur atë kordonin, po themi, të ndarjes.
keni pasur probleme me policinë për tek marrja e njoftimit etj. Mund të shpjegosh pak këtë se kemi parë skena të tjera në Shqipëri domethënë. Jo, as pak, në Angli nuk ka pasur probleme. Me sa di një person i tekës PD-s në Angli ka pasur një thirrje nga policia së mëngjes, por probleme të tjera nuk ka pasur. Okej. Daniel, vetëm problem që ndodh her pas here është kur vin njerëz që njihen nga protestuesit, qofshin ata me funksione politike ose anëtar komuniteti, ka her pas here kur flasin midis protestuesve dhe personave që futen në godinë. Kush është nga Partia Socialiste aty kryetar bashkie? Kë keni parë domethënë? Se duket se është një parti. Se ma mori vendin Auloni, vazhdo Auloni. Jo, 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 bëj shaka, bëj shaka. Me shaka. Auloni, janë të gjithë, nga bashkitë e Veriut në bashkitë e Jugut, nga fillimi i Shqipërisë në fund. Nga aq sa shoh unë të paktën. Po aktiviteti nuk ka nisur vetëm sot ose këtë weekend, ka ditë të tëra që vazhdojnë. Mos të muaj, nga individ të ndryshëm. Nga individ të ndryshëm. E di çfarë më bëri përshtypje mua, Daniel, që the pak më përpara, kjo sallë theti nuk mund të mbushet nga fëmijë shkollash. Për çfarë e kishe fjalën? Janë organizuar fëmijët e disa shkollave shqiptare që do vinë. Çfarë informacioni ke për pjesëmarrësit? Tani unë them drejtën personalisht, kam mundësi që qëndroj sa më lart komenteve ndivje me çdo organizatë tjetër shqiptare në Angli, se siç tash jemi komunitet që mundohemi të bashkëpunojmë për te politikës. Por kur vjen puna tek organizime të tilla, unë kam dëgjuar që fëmijë të disa shkollave shqiptare janë ftuar me justifikim për të përshëndetur kryeministin. Prandaj para priva asaj bisedës që ti the më herët në lidhje me personat që duan të vinë të përshëndesin, në momentin që këto ftohen për të përshëndetur dhe më pas i kërkohen premtime elektorale për vota etj., atëherë këtu kemi një standard dyfishtë dhe KQZ-ja duhet veproj, duhet bëj punën vet. Në të njëjtën mënyrë në Angli, si rregull, partitë politike nuk përdorin fëmijë për fushata elektorale, përveç takimesh të ngushta ku ka procedura shumë timësishte për të vizituar shkolla etj. Kurse këtu besoj që po ndiqet një standard tjetër që është alla shqiptarësh. Protesta juaj do të vazhdojë të jetë, pra mund ta kthesh edhe një herë kamerën për të treguar ku do futet Zoti Rama për ta kuptuar dhe ata cilët po na ndjekin ku është organizuar protesta. Ah, okay. Pra, the main entrance, hyrja kryesore, aty do jetë momenti, aty do të jetë vendi dhe pas pak besoj kryeministri Rama do afrohet për të hyrë së bashku me ata cilët e kanë atë biletën e pjesëmarrjes. Apo jo, jeni vetëm 20-30 metra përballë ndërtesës në cilën do të mbahet dhe aktiviteti i premtuar, ndërkohë 10 polic të veshur me uniforma, por dhe civil, the pak më përpara, janë afruar rreth e rrollut për ta mbajtur situatën nën kontroll. Po, faktikisht shohim ne disa makina, janë makina policie ato apo janë ambulanca, sepse nuk e dalloj dot nga këtu. Janë makina policie, janë makina policie. Janë makina policie të cilat duan të sigurojnë ngjarjen. Tani Daniel, si është plani juaj? Po. Një ndërhyrje. Po, të lutem. Tani këtu nuk bëhet fjalë që sigurisht persona të gjithë ato që protestojnë, siç thash më herët, protestojnë për 1000 një arsye, një pjesë e mirë e cilave na përbashkon. Dhe një pjesë e mirë e cilave përbashkon dhe individ që apo dhe persona që kanë zgjedhur të shkojnë gjën kriminalistë se problematikat e përbashkëta janë në kurrizë të gjithës. Por kjo mania dhe ne e treguam në fakt javën e kaluar me tubimin që parti i Dega për të demokratike në Angli. Kishte një numër diku te mbi pak më pak se 1000 persona dhe synimi nuk ishte që ne të mbledhim një sallë shumë të madhe me njerëz pafund dhe të bëjmë demagogji të kërkojmë vota etj. Synimi ishte që cilëtia e asaj që themi dhe fillimi i komunikimit të asaj që PD-ja do bëj apo që do premtoj diasporës janë këto pika. Në krahun tjetër kemi një event i cili ka synuar masivizimin. Tani unë e kuptoj që masivizimi deri diku tregon edhe numra më të mëdhej, tregon superioritet etj. Por në momentin që është Shqipëria me këto vite masive, numrat e personave që janë ikur nga Shqipëria flasin vetë, nuk ka nevojë as për 3000, as për 5000, as për 100000 njerëz si vitesha e sallë. Në momentin që ti kanë ikur 1 milion njerëz apo 700000 njerëz apo çdo lloj numri që tjetër nga Shqipëria, atëherë këto numra flasin shumë herë më shumë se sa njerëz ti do që të mbledhësh. Prandaj unë gjykoj që
kryeministit dhe kush do tjetër që adreson shqiptarët sot do të fokusohet në ato gjëra, nëse ka realisht gjëra që sinon që të bëj për diasporën dhe jo në përpërgjimin e një superioriteti i cili është falsën pak, se gjitha një është janë jasë në shumë mësi edhe nuk do të mundësi që të vëtën zjetë asë. Daniel, si ka qenë policia, reagimi policisë, komunikimet me policinë, qëfar ju kanë thënë që lejohet, qëfar ju kanë thënë që duhet të përmbaheni? Ka patur ndo një paralajmërim nga ana policisë britanike? Protesta në Angli ndodhin shumë shpesh. Kështu që procedura është standarde, nuk ka pasur problematika. Nuk ka pasur problematika. Do lidhemi për pak me një protestues tjetër të fundit, të lutem, se jemi edhe ne në minutat e fundit, përpara se do kalojmë me Aulonin dhe ndoshta një zotëri apo një zonjë, sepse nuk pash zonja, vajzat e cilat janë në protest, po gjithsesi. Ah, një diçka tjetër. Po. Se gjithmonë gjithnjë opozita akuzohet për masivizim meshkujsh e tjerë tjerë. Në të njëjtën gjë shoh unë edhe në këto radhë që ju mund të shihni vetë që ka një numër masiv të meshkujve. Pra, të pjesëmarrësve burra. Vjen puna tek kjo pjesë atëherë mendoj që nuk ka një diferencim të madh se e shoh që edhe antar ndryshë shoqërisë civile mundohet që të luajnë me këtë argument komplet falso. Mirë, lidhemi për... Si unë do mundohem që të gjej diku tjetër. Të falenderoj shumë Daniel. Aulon. Aulon, jemi duke raportuar në vështirësi, se zhurmat janë të tmerrshme në kuptimin e dëgjimit çfarë Danieli apo protestuesit duan të thonë në media, por kjo është ajo çfarë është duke u përcjell live në Londër, kështu që me këto zhurma janë duke protestuar dhe kjo është situata, atmosfera atje, kështu që nuk i minimizojmë dot. Po Aulon. Komenti që kam është kemi të bëjmë me një paradoks. Arsyeja kryesore e ikjes shqiptarëve është kryeministri Rama, po edhe një kryeminist tjetër që ka qenë më parë, po themi të paktën për këto 12 vitet e fundit. Politika thua. Këta njerëz që kanë ikur nga këtë qeverisja, shkojnë takojnë arsyen e ikjes tyre dhe shkojnë Eduard Rokasin e tjerë tjerë. Po pra, pse duhet të jetë Rama, dëgjoj Aulon. Pse duhet të jetë arsyeja? Se është kryeministri. Po dikush ka ikur sepse do të jetojë në një shtet tjetër. Përveç kësaj, kjo është teoria e emigracionit, unë po them për agendën e shpëtullimit. Është drejta për të lëvizur, e drejta për të emigruar, e drejta për të ikur në një shtetë, për të krijuar familjen dhe jetën diku. Për para, Greta, që unë tha, kam paguajt 6.000 pound për me shku në Britani. Kjo është me ikë për qef, a i tjetëri që tha kam ikë me gomone, kjo është me ikë për qef, i kanë lënë edhe fëmijët tu, kanë shku për me siguru para. A i djali 23 vjeqarë që të tha jam largu për arsye se nuk gjeta punë, kjo është me ikë për qef, pra kini për arsye që ju tre dëshmitë që sa për i transmitu tani, nuk kanë ikë nga qefi. Dhe kjo është ajo thirrja ime për gjitha ta shqiptarë që do i bashkohen ditë nësot me takimi të Ramës. Arsyeja kryesore e ikjes tyre është pikërisht kryeministri dhe këta shkojnë Duart Rokasin kryeministrit. Ky është paradoks, kjo është sindroma e Stokholmit. Po nuk kanë ikë nga Shqipëria vetëm këto 12 vite, Aulon. Edhe përpara, pra ja ty do të dalë. Edhe po të ishte një kryeministër tjetër, fakti që ti ke ikë nga Shqipëria, sepse nuk ke marrë arsim për fëmijët, nuk ka shëndetësi, ka probleme me korrupsionin, nuk gjenë dot drejtësi, apo historira tjera, atëherë si ka mundësi që ti të shkosh dhe Duart Rokas është personin që ty të largoj nga Shqipëria, sepse Edi Rama ja ka plotësu gjithë kushtet shqiptarve për më largu nga veni. Pra është një qeveri e cila ja plotëson kushtet dhe i thot, ikë zotri, vazhdo, Aulon, du në bëj një Shqipëri pa shqiptarë. Më falë, se nuk duhet të ndërpres, po kam një zonjë aty, ta respektojmë të lutem. Daniel, ke një zonjë aty afër që ka një pankartë në dorë, vetëm ta ul pak që ta lexoj dhe unë. Zgjedhjet në Shqipëri janë të stilit të Stalinit. Ka rëndësi kush i numëron dhe jo kush voton, thot zonja. Zonjë, përshëndetje. Si quheni? Nuk e dëgjova zonjë, mund të afrosh vetëm pak telefonin, Daniel të lutem, edhe një herë? Edhe një herë. A, nuk e dëgjoj zonjën, ty të dëgjoj Daniel. Daniel, ty të dëgjoj zonjën, jo. Ty të dalë shesh, merë në barkë të vetë dhe ditë diku tjetër. Na, jemi live, janë momentet në të cilat protestues
Ja, protestuesit janë afruar pranë zonës kryeministri Rama, për pak minuta do të mbaj edhe takimin e tij të diasporës në Londër. Disa protestues, aktivistë, antarë të Partisë Demokratike, po ashtu qytetarë të cilët nuk kanë lidhje as pak me partitë opozitare, kanë vendosur që me pankarta, me megafon të vendosen 20-30 metra përballë, jo ende nuk të dëgjojmë, përballë hyrjes, sepse duhet të jesh në një zonë ku nuk flyn era, ndoshta Danieli të zhvendos pak të ajo zona që ishte disi më i qetë, sepse zonja kishte një pankartë në dorë në cilën kishte shkruar që nuk ka rëndësi se kush voton, rëndësi ka kush i numëron këto vota. Dhe kishte lidhur me zgjedhjet e radhës të 2025-s. Jo, zonjë, nuk e di pse, ndoshta mund t'i duhen të dyja kufjet. Mos është fikur kufja. Ja, këto janë pamjet live. Po. E provojmë dhe një herë. Tani po, më në fund. Përshëndetje, përshëndetje, të përshëndesim nga Euronews Albania, jemi live. Si quesh? Përshëndetje. Quhem Tefta Hoxha. Jam nga Elbasani, nga Librazhdi, nga Elbasani. Dëgjova dhe zotin Kalaja më përpara që tha kanë emigruar shqiptarët edhe më përpara. Po, edhe unë kam emigruar në Greqi prej 18 vitesh, në 2013-ën, 2014-ën, jam kthyer në Shqipëri për të hapur një punë, por fatkeqësisht dyert ishin të mbyllura për mua. Atje nuk mund të bëja asnjë lloj pune, vetëm komunistët nuk më hapën derën. Nuk më hapën dhe, u detyrova në 2018-ën, erdha për një jetë më të mirë këtu në Angli. Edhe sot jam këtu për të protestuar jo Edi Ramës. Edi Rama nuk është kryeministri që ne duam. Më falni se frynë edhe erë. Dëgjohesh shumë mirë. Frynë shumë erë. Dëgjohesh shumë mirë tani. Jemi këtu për të thënë jo Edi Ramës. Edi Rama nuk është kryeministri që ne duam. Pse? Përse na kërkon votë? Na dëboj nga Shqipëria, edhe tani vjen do votën tonë, ne nuk shitemi dhe nuk blemi me lekë. Jemi sot këtu për të thënë jo, jo korrupsionit, jo vjedhjeve, jo mashtrimeve. Drogë, korrupsion, Edi Rama nuk ka bërë asnjë gjë tjetër. Bashkë me kupolën e tij e kanë zaptuar Shqipërinë. Shqipëria sot ndodhet në diktaturë të plotë, më keq se në diktaturën e Enver Hoxhës. Ti kishe një shqetësim në pankartën tënde, që ke shqetësimin që vota jote nuk do numërohet? Jo, vota jonë jo, vota e demokratëve dhe diasporës jo, nuk numërohet. Si nuk do numërohet? Jo, nuk votojmë për Edi Ramën. Edi Rama jo, jemi kundër Edi Ramës. Nuk t'i japim vot kriminelave. Mendon se vota jote do të manipulohet? Tani frika është se mund të manipulohet, se ata nuk mbajnë. Ata janë makineri e vjedhjeve dhe mashtrimeve. Frikën e kemi. A i ka paguar lekë këtu 1.000 pound për të futur njerëzit brenda. Ju ka prerë biletat falas. Ka marrë një sallë këtu për 25.000 pound, një sallë të mbyllur me të rrethuar policinë angleze gjithandaj, sepse është i pasigurt. Nuk është njëri i ndeshëm sa ecë me këmbë të veta. Është njëri që ka frikë. I ka hyrë frika në palë. Dakord, të përshëndes. Të përshëndes dhe faleminderit që gjete kohë për ta ndarë fjalën. Daniel, të falenderoj shumë. Faleminderit për komentet, për raportimin që bëre, por po ashtu që ditën e sotme shërbeve edhe si gazetar aty mes protestuesve për të sjellë dhe fjalën e tyre. Të falenderoj shumë Daniel. Aulon, të falenderoj shumë. Gjithashtu për pjesëmarrjen tënde në këtë bisedë, arritëm që së bashku të komentojmë po sillim dhe disa deklarata të forta që ndoshta në ditët e vijim do kemi mundësi që të shtjellojmë. Faleminderit Aulon. Mirë, këtu e mbyllim këtë transmetim live për ditën e sotme. Do keni mundësi që të gjitha lajmet sa i përket takimit